Faleminderit kryetar, i nderuar i kryeministër, kabinet qeveritar, të nderuar kolegë deputet, të nderuar qytetar. Ju e dini që unë edhe dje kam ngritë çështjen e sistemit drejtësisë dhe me drejt, edhe ne deputetët, por edhe qytetarët duan të dim se çfarë është ka ndodhur në vendin tonë në përgjithësi me sistemin e drejtësisë. Ju kur ishit në opozitë, zoti kryeministër, qëndrimi juaj ka qenë që ta shkapni shtetin nga e keqja, por si vepruat ju, në vend që t'ja mundsoni qytetarit një shpresë për të ardhmen, ju me bashkimin tuaj me PDK-n i dhatë fund shpresës së qytetarëve për një jetë ndryshe. Zoti kryeministër, jo që do duaj të kishit vullnetin, por e keni obligim ta bëni shkapjen e shtetit, ta bëni çlirimin e institucioneve të pavarura e sidomos atë të sistemit të drejtësisë. Ju, zoti kryeministër, për gjatë fushatës keni qenë kundër dhe jeni deklaruar kundër të gjithë atyre që kanë kapur shtetin dhe keni thënë se kur nuk do të bëni koalicion me ata të cilët kanë kapur shtetin e këto edhe sistemin e drejtësisë. Ku ju keni bërë thirrje e jani ta shpëtojmë shtetin nga e keqja. Si të presim ne, por sidomos qytetarët nga ju që tash po kërkoni dhe po deklaroni se gjykata speciale ka me vepruar drejt dhe se do të bëhet në të mirën e vendit. Themelimi i gjykatës speciale tregon se sistemi i drejtësisë, zoti kryeministër, në Kosovë ka dështuar dhe si rezultat i këtij dështimi, qoftë atij të unikut, qoftë Uleksit, por edhe drejtësia son në fakt po tregon se nuk i besohet asnjë institucionit të sistemit të drejtësisë në Republikën e Kosovës. Në dokumentin të cilin e kemi parë deri më tani gjykata speciale, ai draft ashtu siç ka siç është bërë tregon se rënimi i sistemit të juridik në Kosovë është në rritje. Po e them këtë pasi që aty janë prekur fundamentet e shoqërisë, konkretisht fundamenti të drejtave të njeriut, prekin barazinë e palëve dhe të gjitha të drejtat e fituara që nuk janë të drejtat të rezervuara të kushtetutës së Republikës, por të drejtat të fituara me të drejtën ndërkombëtare ku pikërisht janë edhe shtylla të kushtetutës së vendit. Zoti kryeministër, po ashtu këto unë që i potencova e ka deklaruar edhe ministri juaj i drejtësisë, ku po e citoj. Kjo gjykatë nuk garanton barazinë e palëve. Dhe për çfarë drejtësi po flasim dhe për çfarë drejtësi presim ne nga kjo gjykatë, ju lutem të na thoni sot ju këto. Dhe si është e mundur që sistemi i drejtësisë të jetë në një kohë të gjatë në kolaps të tërë dhe ky ministër thot hapta se nuk do të ketë barazi të palëve, si është e mundur që ende ky është në krye të dikasterit të drejtësisë? Këto të drejta janë fundamentale, mbi të cilat është ndërtuar civilizimi perëndimor. Dhe ky dokument prek pikërisht vlerat e civilizimit perëndimor të shoqërisë dhe nuk mund ta ndryshojë Kuvendi i Kosovës. Kjo është vlerë, ky është fundamenti i një shoqërie të qytetëruar. Ky dokument të cilin e kemi parë është një lloj shteti në shtet, për faktin se i ka të gjitha nivelet të gjykatave dhe janë të veçanta. Gjithashtu kjo gjykatë do të ketë edhe ombuds personin e vet. Që nga 99-ta kompetencë për krimet e luftës ka qenë uniku dhe i ka hetuar ato e gjykuar. Pastaj e drejta ekskluzive ka kaluar në kompetencë të Euleksit. Asnjëherë gjykatësit vendor nuk kanë pasur e as nuk kanë provuar kush për t'u dhënë dhe për t'i hetuar ata. Nga fundi i luftës deri më sot, gjithmonë në Kosovë ndërkombëtarët kanë hetuar, gjykuar pretendimet për krime lufte në Kosovë dhe nuk e di pse është e nevojshme tash të kemi një dhomë të veçantë speciale përsëri nga ndërkombëtarët. Ata duhet të dalin të kërkojnë falje, po ashtu edhe jo, për dështimin e sistemit të drejtësisë që ka pasur, sepse ka qindra njerëz që janë edhe sot në burgje po nga po ky sistem i drejtësisë. Ky dokument kushtetutës së Kosovës ja mohon sistemin juridik të saj. Ne jemi kundër gjykatës selektive dhe si të tillë nuk do ta përkrahim. E gjithë kjo situatë e krijuar tash sa vite do ta konfirmon atë që ne e kemi ngritur si çështje se sistemi i drejtësisë mund të jetë çfarë do sistemi, por vetëm i drejtësisë asëse. Faleminderit. Faleminderit.